që kanë të bëjnë me përfundimin e mëshirës ndërkombëtare të pavarësisë. Nuk e karakterizon vetëm emri gjatë, por miratimi këtij projekt ligji po konsiderohet si një ndër më të rëndësishmit në historinë e re të Kosovës. Deputetët e kuvendit përpara ka një platformë prej 21 ligjesh dhe për këtë duhet të nxjerrin në votim plot 59 amandamente. Para se t'i hynë punës, deputetët do të marrë një ftesë nga kryetari i komisionit ad hoc për ndryshimin e kushtetutës, Arsim Bajrami. Edhe njerë lusë seancën plenare që të mështetë propozimet e komisionit funksional dhe çfar do ndryshimi eventual që bëhet prej konceptin e ligjit. Për krahje këti procesi u shpresë se jep edhe lidhja demokratike e Kosovës, kur dy partit më të mdhaja ndakort punët në votimin e amandamentëv do duhet të kryheshin shpejt, por janë deputetet e vetëvendosjes ata që mi disa propozime të cilat nuk e kanë për krahjen e komisionit përkatës, bën që procesit e ngadalsohet paksa. E me komisioni nuk u pajtua edhe një deputet i pozitës. Hidajet Hyzeni propozoi 3 amandamente shtesë që kanë të bëjnë me ndryshimin e nenit 14, i cili flet për lirit fetare, përkatësisht për disa privilegje të kishës ortodokse. Propozimi i qeverisë që është politik dhe i ma shumë i atyre zyrtarve të ICO-s që e kanë propozuar, bën një precedent që nuk haset askund. Kjo ngjallë debat ku përfshin pothuajse të gjitha subjektet politike e kundër këtij propozimi u shfaq edhe vetë kryeministri Hashim Thaçi. Të dhom mbështetje të plot propozimit të komisionit, që është edhe propozimi i qeverisë dhe i koordinuar ngushtë me mbështetje të plot ndërkombëtare. Por kur erdhi puna e votimeve, ishte Hyseni ai që fitoi betejën ndaj shefit dhe komisionit. Edhe pse vetëm përkohësisht, donë se 3 amandamentet e ti kaluan pas konsultimeve të kryesisë e kuvendit, u anulluan pasi që u vërtetua se komunitetet kanë votuar kundër tyre. Me pas me 63 vota për, asnjë kundër dhe asnjë abstenim, u votua në tërsi ligji për përfundimin e mbikëqyrjes